Metodat profetike në përmisimin e gabimeve të njerëzve Nga Muhammed Salli El Munejid Nëndë, qërtësimi i seriozitetit të gabimit Ibu Numeri, Muhammed Ibn Kabi, Zahid Ibn Esilem dhe Katade, kje që vionësh bashkimi i trasmetimeve të tyre, kanë trasmetuar se gjatë luftës të bukut, një, një i ka thënë Nuk kemi parë që dikush të dojë shimin dhe të flasë gënjistra më shumë se recituesit tanë, ose që dikush të jetë më qyqarë frikatsak në fushbet e isa ata duke ju referuar të dërguarit Allahut dhe shokve të ti. A ufi Allah që ofti gënaqu me të këthën, ti po gënjen, ti je hipokrit, do unë do t'i tragoj të dërguarit Allahut. A unë fyshkoj të ki dërguar i Allahut, pa që i qovëmi të, që të lajmëroj, por e kuptoj se shpalja kuranit kishte zbritur të shmën në lidi me këta. A i njeri që përgojoj erdi të ki dërguar i Allahut, pa që i qovëmi të, i cili ishte duke kalëruar dhe venë të dhe i tha. O i dërguar i Allahut, në vetëm po talëshem dhe po bëni muhabbet këtë, ashtu për të kaluar kohën që të të i bënë numeri Allah i qofti këna i që me të ka thënë. Më duke si kur për e sho atë njëri të varur në frerin e dhe veset të dërguarit të Allah u të pashë që vëmbi të, dhe gurët duke goditur këmbët e ti, a i duke thënë, ne vetëm po taleshim dhe po bëni muhabet këtë. Për të risa i dërguarit Allah u të pashë që vëmbi të, por e citante, thua ju, a ma Allah në dhe ma jetët e ti dhe me të dërguarin e ti po taleni, të u bëjë e pes, e nuk qanë kokën për të dhe nuk shtonte as më pak e asë më shumë se këta. I bën ka trasmetuar se i bën numeri Allah që ofti kënaj që me ta ka thënë. Gjetë ekspeditës u të të bukut, një njëri tha në një tubim. Nuk kemi parë që dikush të dojë u dhe të flasë gënje më shumë se recituaj si tanë, ose që dikush të jetë më qyqarë frikacak në fushbetej se ata. Një për një tha, ti për gënjenë ti je hipokrit dhe unë do t'i tërgoj të dërguarit të Allahut dhe kurani ishte shpallur në lidhi me këta. Abdullah i bënë numeri Allahu që ofti kënaj që me të ka thënë, e kam para të të varur për frerin e dhe vese të dërguarit të Allahut pa që i qofë mbi të, duke prekur me këm gurët dhe duke thënë o i dërguar i Allahut, ne vetëm po taleshim dhe po bëni muhabet këtë. Dhe i dërguar i Allahut pa që i qofë mbi të thoshte, thua A me Allahun dhe ma jetet e ti dhe me të dërguarin e ti po talëni? Taube 65 10. Shpjegimi e efekteve të dëmshme të gabimit Ebu Salebe El Husheni Allah që oftikëna e që me të ka thënë Kurdoj që i dërguari Allahut pa që i qovë mi të Ndale i gjatë u dëtimit në ndonjë vënd Njerëzit do të shpërndahëshin e lugina dhe male I dërguari Allahut pa që i qovë mi të tha, shpërndarja juaj në këtë lugina dhe male është për shitanit. Pas kësaj ai nuk ndalej askund e që ata të mos rrinin aq afër së bashku, saqë nëse një pelerin do të shtrihej mbi ta, ajo do të mbulonte të, të gjithë. Si pas një transmitimi tjetër, dhe të mund të sothuar se nëse shtrin një mbulez mbi ta, ajo dhe të imbulon të. Këtu mund të vërrejmë kujdesin e të dërguarit a laut pa që që vëmbi të për shokët e ti, e cila ishte për kujdesi e u dhejësit për ushtrin e ti. Shpërndarja e ushtris gjatë fushimit ishte një truk i shritanit, që t'i frikson të muslimanët edhe t'i jo është armisht për t'i sulmuar ata, dhe shpërndarja në këtë mënyrë do të bënde të vështirë në dimën në një pjesët të ushtrisë ndaj daj pjesës tjetër. Mund të vërrem se shokët e të nërguarit Allahut pache që ovën bitë, i bindeshin ati për qëfar do lojë mësimesh që mërnin nga i shembuli tjetër, se si i dërguar i Allahut pa që i qovën bitë të shpjegon të sajë rezikshmë dhe i dëmshëm është zgabimi, të shjetë nga adithi i numan i bëmbeshirit Allahut që i kënajgjur me të, si pas të cilët i dërguar i Allahut pa që i qovën bitë të ka thënë, do t'i drejtoni të radha tuajë për namaz, ose Allahu do t'i përçajë. Muslimi ka shënuar në sahihun e tij me Semak ibn Harbi, i cili ka thënë: "Kam dëgjuar Numan ibn Beshir, në Allahu e qoftë i kënaqur me të, duke thënë: I dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, e kishte zakon ti drejtonte saktësisht rradhën tona, derisa kuptonte se ne i kemi marrë mesazhin e drejtimit të rradhave." Një ditë ai doli përpara dhe ishte gati të thoshte tek birin filestar kur vëreti një njerëj gjoksit të cilit kishte dalë jashtë vijet. Arabjes, a i tha, o Robert Allahut, drejtoj një tuaj tuaja për namaz, ose Allahut do t'ju përqaj. Nësa ju ka shënua nga enesi Allahut që ofti këna me të, se i dërguari Allahut pa që qëfë mbi të, ka thënë, Në gjishë një dhe mbush një rathët safët tuaj dhe i dritoj një qafët tuaj në me një vi, sepse pasha atë në dorën e të cilit e shpirti Muhammedit, Unë sho shëta në duka ardhur në zbrazëtirat në mes të rathave tuaja, si kur ti e dele të voglet të zdeza. Shpegimi efekteve të këqia dhe i pasojave negative është shumë i rëndësishëm kur dëshirojmë ti bindim njerëzit se janë duke gabuar, pasojat mund të prekim vetë personin ose mund të shtrien të njerëzit e tjerë, Një Në shembullin e sapaz, domethën kur pasojën e mbardh vet personi, është transmitimi i shënuar nga Ebu Davudi, Allahu e mshiront, në Sunenin e tij nga Ibn Abazin, të cilën transmetohet se një njerëj e mallkoi Hera. Muslimi ka thënë se pelerina e tij i njeriu u holf tutje nga Hera në kohën e të dërguarit të Allahut, paqja qoftë mbi të, dhe ai e mallkoi Hera. I dërguari i Allahut tha: Mos e mallkoa atë. Sepse ajo bën vetëm atë që urdhërohet, edhe nëse një person mankon diçka që nuk meriton të mankohet, malkimi të i tij do të kthehet mbi të. Një shembull i së dytës, domethën kur pasojat i mbartin të tjerët, është shënuar nga Buhariu në Sahihun e tij nga Abdurrahman i bën ebi bekrete dhe a i nga baba e ti cili ka thënë, një njëri lafdëroj tjetëri në pranit të të dërguarit Allahut pa që qovë mbi të. Si pas të rasmetimi të mustimit, njëri u tha, o i dërguarit Allahut, nuk ka më të mirë se a i për këtë, e këtë për postë teje. I dërguarit Allahut pa që qovë mbi të, tha, njërë për ty, e preve qafën e shokutën të disa herë e pas taj tha, nëse ndonjëri prej ushë, pa tjetër duhet të lavdëroj vëllajnë e ti, atëherë le të thotë, unë vlerësoj se kështu, e Allah e ditë vërtetën e saktë, dhe unë nuk e pohojnë dërshmërin asë kujtë për para Allahut, por mendoj se a i është kështu nëse di se a i është i tilë. Bazuar në transmitimin e buariu në Edebul Mufred, Mihigjen El Eslemiu, Allah o qofti kënajqë me të ka thënë, deri sa ishim në gjami, dërguari Allahut pa që qofë mbi të, pa një njëri duke u falur, duke rënë në ruku dhe seqdë. I dërguar i Allahut më tha, kush është ky? Unë fillova ta lefderoja të dhe thash, ky është filani dhe i është kështu, se pas një transmitimi tjetër gjithashtu në e debull mu fred, a i tha, Kjo është filani dhe ajo është një ndër njerëzit më të mirë në Medinë për në falin e namazit. Ai tha: "Hersë se mos dëgjon ai dhe ti të shkatërrosh atë." Buhari u ka shënuar se e Musa, la o qofti këna e shumë e të ka thënë, i dërguari digjoj një njëri duke lavderuar një tjetër dhe duke tërpëruar në këta. A i tha, ti e shkatë rava ose ti e theve shpinën e njëriut. I dërguari Allahut pa që qofë mbi të, shpegoj se egzegjerimi në lavderimin e dikujtë është gabim që mund të ketë pasojat të më dha. Kjo mund të bëjtë ndijet krenar personi që lavdërohet, kështu që zemra e tij mbushet me arrogancë dhe vetpëlqim dhe ai mbështetet në famën e tij dhe fillon të bëjë mendje madhësi dhe mburje, sepse kjo ka mundësi ta shpirë në plogështisë sa i përket kryerjes së veprave të mira, duke bazuar në famën që i dhuron lavdëruesi. Ai ka mundësi të bjerë në syfaqësi si shkak i kënaqësisë që ndjen gjatë lavdërimit e kjo pastaj të jetë shkatërim për të që kanë nënkuptoj edhe i dërguar i Allahot pa që e qofë të kur tha, ti e shkatrova të, ti e preve qafën e njëriut ose ti e theve shpinën e njëriut. Pastaj nëse personi e të pronë në lavdërimin e dikujtë edhe thot diçka që nuk i përketa ti, apo pohon diçka për të cilën nuk është i sigurt, ndos që të thotë të ndonjë gënjeshtër, apo të bëj lajka personi që është duke lavdëruar dhe kjo do të jetë një fatkesi, po se qërishnë se personi lavdruar është tiran në po Shikuar në përgjithësi nuk është njërzve, i ndaluar lavdërimi i njerëzve, i dërguari Allahut pa që qof mbi të ka lavdëruar disa njerëz në praninë e tyre. Një sqarim i rëndësishëm i kësaj fushë mund të gjendet në Sahihun e Muslimit, ku gjendet një kapitull i titulluar Ndalimi i lavdërimit të të tjerëve nëse është i tepruar apo nëse ekziston frika e ndonjë rreziku për të. Personi i cili e sheh veten në mangësi, nuk do të dëmtohet nga lavdërimi dhe nëse lavdërohet, ai nuk do të bëhet arrogan sepse e di realitetin. Disa nga selefët kanë thënë, nëse një njeri lavdërohet duke i qenë i pranishëm, Atëherë le të thotë, o Allah më fal për atë që ata nuk e dinë, por mos bëj përgjegjës për atë që ata thonë dhe më bëj më të mirë se ç'i mendojnë ata. 11. Mësimi praktik i atij që gabon. Në shumë, raste, në, në shumë raste, mësimi praktik është më efikas se mësimi teorik. Në shumë raste, mësimi praktik është më efikas se mësimi teorik. Kjo është ajoj që bënd të i dërguari a laut, pa që i shofën bitë. Ka trasmetuar Gjuberi i bën në fejri, nga baba i ti sa i erdi të ki dërguari a laut, pa që i shofën bitë, i cili po kërkon të uj, e pas taj tha, me rabdeso e bu Gjuberi. E bu Gjuberi filloj me larjen e gojës, ndërsa i dërguari a laut, pa që i të, i tha, Mos fillo me larjen e gojës sepse jo besimtari fillon me gojën e tij. Pastaj dërguari Allahu të kërkoi ujë dhe lau duart e tij derisa e pastroi, pastaj shpëlau gojën dhe hundën 3 herë, lau fytyrën 3 herë, lau dorën e djathtë deri në bryl 3 herë dhe dorën e majtë 3 herë. Përshkoi kokën dhe lau këmbët këtu ne mund të theksojmë se i dërguari i Allahut paqë qof mbi të, me qëllim e largoi këtë sahab nga kryerja e veprës së gabuar, duke i thënë atij se jo besimtari, gjatë pastrimit fillon me larjen e gojës së tij. Kuptimi i kësaj mund të jetë se jo besimtari nuk i lan duart para se të fusë në enë, Kështu mu përgjigj Sheh Abdullah Aziz ibn Baz kur e pyeta për kuptimin e këtij hadithi dhe se kjo nuk është higjienike. Allahu e di më së miri. 12 ofrimi alternativës së sakt. Abdullah ibn Mesudi Allahu qoftë i kënaqur me të, ka thënë: "Kur faleshim me të dërguarin e Allahut, paqja qof mbi të. E kishim zakon të thoshim: Paqja qof mbi Allahun nga robërit e Tij, paqja qof mbi filanin." Bazuar në transmetimin e shënuar nga Nesaiu, ai ka thënë: Paqja qof mbi Xhibrilin, paqja qof mbi Mikailin. I dërguari Allahut ka thënë: Mos thoni paqja qof mbi Allahun, sepse Allahu është eselam, selam, pache, për thoni e të jatu lillahi wa salawatu wa tajubatu, Esselam aleike, e juhen nebiju, wa rahmetullahi, wa berekatuhu, wa esselam alejna, wa ala ibadillahi salihin. Nëse thua këtë, kjo do të përfshi gjë dërob të Allahot në qjel, apo me sjelit dhe tokës. Pas thua, Eshedu en la ilahe illallah Wa eshedu en ne Muhammeden Abduhu wa Resuluhu Pastaj, zith cilin do lutje të dëshirosh dhe të thua jata Në një transmitim tjetër që lidhet me këtë tem është të reguar nga enesi Allah që ofti këna e të I cili ka thënë si dërguar i Allahut Lafderimi dhe pa që Allah që ofshimbi të Pa këllbaz për shtym në dretim të kibles Dhe kjo nështë e mërziti atë a shumë se që zemërimi mund të shjej në fytyr. A ju ngrit dhe largoj atë me dorën e ti pas taj tha, kur ndonjëri njeri për jush, ngrijet për tu falur, a i është duke biseduar me zotin e ti, zoti ti është me sti dhe kiblës, Kështu që asë njeri prej jush nuk duhet të përshty në drejtimin e kiblës, por duhet të përshty në të majtë të ti, apo në në këmpë. A i pastaj mori skaj e robës e ti, për shtyu në të dhe fërkoj një pjesë të saj me pjesën tjetër për balë saj dhe tha, ose bëni një kështu. Shembuli tjetër është trasmetuar nga Ebuseid El Huderiu, Kuderiu, Allahu qofti kënaj që me të i cili ka thënë. Bilali e erdi të ki dërguar i ja Allahu të pa që qofë mbi të me disa hurma të cilësi së mirë dhe i dërguar Allahut ja e të bëhetja të, prenga janë këto. Bilali tha, ne kishin disa hurma të cilësisë së dobët dhe unë i shita dy e në të tyre për një e në të tyre të të mirave, që të mund t'ja japim të dërguarit të Allahut pa që e qofë mbi të. Kura i e dëgjoj këtë tha, o bë bë, O oh, bo bo, esenca e kamatës, esenca e kamatës, mos e bëni këta. Nëse dëshironi, ti blini atëherë, shqit një hurma tuaja për diçka tjetër, pastaj blini ato. Bazuar në transmitimin tjetër, një ditë shërbëtori të dërguar i të të pa që i qovë mbi të, i soldi ati disa hurma të freskëta, ndërsa hurmat të të dërguar i të Allahu të pa që i qovë mbi të ishën të thata. Kështu që i dërguar i Allahu tha, ku i mori këto hurma? a i tha, ne blem një jenë të këtyre për dy jenë të të hurmave tona. I dërguar i Allahu të tha, mos e bëj këtë, sepse nuk bënë. Se pari shiti hurmat e tua, pas taj blej qëfar do hurmat të duash. Në shpesh shërë se disa thires dhe, dhe që urdhërojnë për mirë dhe ndajlojnë nga i keqe kanë mangësi në metodat e tyre, kur gjykojnë gabimet të bërë nga të tjeret. Ata mjaftohen vetë të me të regimin e gabimeve dhe i gjykojnë si haram të ndaluara e nuk japin një alternativ, ose nuk shpjegojnë se që duhet bërë nëse gabohet. Dihet se islami ofron alternativa për kompensimin e qëfardo përfitimi që mund të fitojt nga harami. Kur zinaja u ndalua, u legalizua dhe u lejua martesa. Kur u ndalua kamata, u lejua trektia dhe kur u ndalua deri, mishi i coftinës dhe mishi i gjdo kryese kafshe që ka dhëm shqyrëse dhe këthetra, atëher u lejua mishi i gjedit dhe i bagëtive të tjera të therora në mënyrë të drejt dhe kështu më radhë. Nëse personi bje në mëkat, islami ja të regon në rrugdaljen për mes pendimit edhe shpagimit, si që shpjeguar në tekstet e kefaretit, aktet e shpagimit. Prandaj ndaj ata që përpichen të i thërasin të tjerit në islam, duhet të ndjekin ligjin e Allahut, shëriatin, në ofrimin e alternativave dhe në gjetjen e zidjive të pranuashme. Shembul tjetër i ofrimit të alternativas është saktimi i hadithëve sahi, të cila du të zëvëndsojnë hadithet e dopta, daife dhe të shpikurat me udu. është më rëndësi të theksojmë këtu se ofrimi i alternativave është si pas mundësive. Disa herë gabimi mund të jetë diçka për të cilat kërkohet largimi dhe nuk ka në realitet alternativ të dur, ose për arsye se situata e përgjithme është e keqe dhe njerëzit janë shumë larg nga ligji i Allahut, ose sepse personi që urdhëron për mirë dhe ndalon nga e keqja nuk e kujtohet se cila është alternativa, e tëra që dëshiron të bëj është të gjykoj gabimin dhe të ndryshoj atë, edhe pse nuk ka alternativë për ta ofruar. Kjo ndodh shpesh në rastin e marrëveshjeve financiare dhe organizatave fit improvement të cilat janë shfaqur në shoqëritë jo besimtare dhe janë mbartur në shoqërinë muslimane me të gjitha veçoritë e tyre të papranueshme sipas shariatit. Muslimanët kanë mangësi dhe dobësi të cilat i pengojnë ata në krijimin e alternativave islame dhe në aplikimin e tyre kudo. Kto mangësi dhe dobi i qëndrojnë edhe pse metodologjia yunore përmban alternativa dhe zgjidhje të cilat mund t'i largojnë vuajtjet e muslimanëve, disa din për to e disa nuk e din.